Banorët e njësisë administrative Sukth, të preku nga tërmeti i 26 nëndorit, kanë ngritur zërin në lidhje me problemet që i shqetësojnë. Ata kërkojnë verifikimin e objekteve të dëmtuara prej tërmetit nga ana ekspertëve. Banorët ankohen se janë harruar nga pushteti lokale qendror, si dhe kanë mbetur në mes të katër udhëve, pa shtëpi dhe pa bonus qiraje. Qeveria, shteti nuk ka ardhur as të na shoh. Një muaj e gjysmë nga tërmeti kemi qëndruar në hotele, pastaj na than dini se ju ka dal bonusi i qiras. As bonus qiraje nuk kemi marr asgjë tjetër. Qeveritarët vijnë vetëm kur janë zgjedhjet dhe i blejnë votat, thon banorët. Kemi 2 muaj që pushtetar këtu nuk ka ardhur me pa gjendjen këtu si është. A si është gjendja? Gjendja këtu është nga më e keqja. Për arsye se ka marrë tronditje komplet pallati këtu, se u bë 2 herë në shtatorë në nëndor, na gënyn këta të bashkisë, nuk erdhën absolutisht. Vetëm kanë ardha ditë në nëndor, thashë pa banueshme. Më vonë pasanaj nuk u panë fare, na qunë në qadrë, prej qadrë shkumë në hotel, ndetëm 1 muaj e gjysë në hotel, nga hoteli ka dalë bonus i qeras, as bonus qeraj, as një gjë, u bë 2 muaj, as një lek. Ne po jetojmë tani, ku të mundemi, se tjetri do lekët, qeraxhiu, e kena gjetur, po do lekët, pa lek po, unë me një pension, 170.000 lekë, nuk mund ta paguaj dot. Ka nesër mbush 2 muaj që po flej jashtë. Jo jashtë, flej ke vllai, po ditën vi rrit tukë shtëpia se kam mallin brenda. Mirë, po unë jam, nuk jam se dua të ofendoj qeverinë as në një, po një çrregullim të tillë në jetë nuk e kam parë, jam 75 vjeç. Sepse këtu 3 pallate janë që kanë marr shërit mos futen brenda. 60 familje. Ka rënë gjithë fermi Sukthit në hotele, për bonus, për ashtu, tani kanë ardhur janë futur ti në përshpia. Me shtë drejt i pranon shteti ato njërës. Edhe në lë rrugëve. Kush ti e bonus? Kush ti? Këta japin njërzve tyre. Ndimat, s'ka në dhënë një shishe uj, një shishe. Kuj quen? Po të kontrolosh magazinat e depot i ke plot. E në rrim rrugëve. A një batanie nuk dhënë. Turp të kenë. Kemi bërë gjithë dokumentat për bonusin edhe nuk nga ka dalë asë një gjësë nga verifikimi. Duhet të konfirmimi palatit. Dë vjetë nga i shikoj shpijat, se nga ka lanë qillin e hapur, nga mori nga shë vetë si shtetë në hotel, edhe nga nëzori, nga thashkoni, e zgjini shpija. Ne kemi metë në për njërës nga nga ka dalë bonusi. Kemi shpijit e pajisit e shpijis për tjetu. I lutëm shtetit, dë vjetë nga shohë shpijat. Se kam nga në 90 që kam shumë të smunë. Kemi metë në qillin e hapër me fmi dë vokël, burin e kam të smunë, qarë dë bëjmë ne? Qarë bë shteti për ne? Për vota vjen, atëherë atë vit në shofë. Tërmeti 26 nëndorit shkaktoi dëme të mëdha edhe në shumë njësi administrative në Durrës, një prej të cilave është dhe Sukthi.